Radio Odeon in a val temes me mirie na FM stereo. Radio Odeon in a val tem zeta dhe ne val teftofta akull mirie na FM stereo. Radio Odeon mund na dëgjoni edhe në internet në www.tak-tak-tak-u-shon-ter-pa-pa-dim-ni-me-fener. Oj, ti grua ke gatu me kop shkomin ta se dhomin me kop sa kitim ti kam. Kurse ne dhe mund t'na gjeni të rrethi madhë, të rrethi vogel, të rrethi mesem, të rrethi pites dhe të shumë radhë dhe rumullach të tjerë. Atëherë në studio unë të fiku ne. Kurse operator në arkiv të fiku dë. Kurse operator në teknik të fiku 3. Ato e në shkoj morime dhe përshëndetit e ju aja. Morimin e por e qënë nëna Kumria. Nëna Kumria me burin Kumronin nga Komoroni, të ronë prej balkoni, ja uronë qikës të vlohë të Kumronit, parin e leje së kirit për alti. Me urimin qeni bën ham ham ham, mata bën mjau mjau mjau, zonësat në shtatore fillojnë simin, të dëm Kumria me djolin bekimin. Urimi ti turën, bekimi, bashkimi, plerimi, besimi, lirimi, shtretimi, hargjimi, gjimi, timi, imi, simi, rimi, kimi, si dhe rizohi me motrën e vetë prej Gjermenije. Këtë rime për sëllë nga dy dele bojnë bë, bë. Më, më. Dy dele bojnë bë, bë. Më, më. Katër dele bojnë bë, bë. Bë, bë, bë. Katër dele bojnë bë, bë. Më, më. Më. Urimet dhe përshëndetjet tuaja. Radio Odeonin e val të shkurtra mihrie na FM stereo. Atëherë shkojmë me urimin e radhës. Nana Pula me bashkëshortin e saj Knosin simpatik ja urojnë zojve të tyre hyrën e kotes të ri që kanë marru me kredi dhe me pare veresi, duke i dëshëruar shëndet, ljumë të ri, shalan mot me një kotes të ri e me një vajles për mi e pasvordin me jauthyrën. Me urimin, nuk jam qurës që shitna në për kioska, po jam Pula që bajvohem i blin vetë vendosja. Urimit i kacavjerën dhe ju flugën për mas, Pula Sofis, Pula Miradis, Pula Nëris, që o martu me knus, cëvdis me letrat suedis, Pula Elfis, Justina Pula, Lulieta Pula, si edhe Pula nga Minheni, edhe shumë Pula Pulanat e tjerë. Si edhe Knojsit. Si dhe Knojsit, Knusi Rushdis, Knusi Hëmdis, Knusi Sabris që ka brej për përhajt të shpis, Knusi Hasani që ka prej për not Bajramit me urimin, Savojan fërku në sy e sa janë bo omlet, e din prapanica jem që ka hek. Këtë urim e shoqërën kënga Pula Boni Rokoko. Pula Gjeli Bani rokoko, sa te zbardhi moje bardha vo, sa te zdali voja në mëngjes. Rokoko, rokoko, pula bani vo, hej, pula e gjeli, bani rokoko, sa te zbardhi moje bardha vo,
sate dani voja në mëngjes Rokoko, rokoko, puna boni bo Kur jenë pranera, qeni behari Vajzat të bukura, vëzët papusura Në dhejken dhejken, dojni bili bila Djemë të papusura, na Radio Doni, o Doni Urimet dhe përshëndetit tuaja Radio Odeoni në val Të mes me mirinë në AMFM Star Jen urimi radhës në radion tër Rea sania me kunatat se vdien Hasbien dhe sadien I urojnë vjehres shkuarin në banj Me urimin, në banj i bash 13 dit, e jara bjeth e fshkamen e trupit të kaqit. E mbeq në banj për jet, se më t'i këtë dit e kena prit. E pritëm këtë dit hastret, oj vjeh rajon, që ke met si siklet, si skelet, e neve na ke dha siklet për jet, e kur mës harsh, ove të boft kja met. Në urim i bashkan gjitën dhe i vargohën varge vi nga Kosova në Shqipëri, ka pak Macedoni dhe Malxi, rejat e mingjes Violeta, Antigona dhe Kadria, si dhe rejat e tezës Bilgjyzja, Gilgjyzja, Mildyzja, Syzja, Vyzja, Yzja, Dyzja dhe Zyzja. Këtë urim e shëqëm kënga shkëshin e thëjshin. Shkojnë shin e thoi shin, sania nuk ban, prej se shkoj vjeran vaj, qeli argovan. Shkojnë shin e thoi shin, sania nuk ban, prej se shkoj vjeran vaj, qeli argovan. Jargovan po qelet, po qelet, no, gojat e vjerës po mshelet, no. Jargovan po qelet, po qelet, o, goja e saj vje, respon qelet, o. Urime dhe përshëndetje të juve dhe tonat. Radio Odoni në val të mes me Mahmut Adelin FM Stereo. Nëna Joran Qikës, shpurin e veshme, me urimin, ka rritë nëna në dimërën por. Ka rritë nëna në stacion. Ka rritë nëna prek dilit. Es me gisht, as me themër, të dë nëna gjithë me zemër. Me këngën, qako zogu. Qka ka zogu që po qan, e ka shkel tuna me kame. E ka shkel e ka shkru mu, kreta qi që ka saka tu e. E ka shkel e ka shkru mu, qi që e ka saka tu e. Tam taram tam tarararam da da dam daram tam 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 tararam daram tam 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 Shke orzog që steze gjumi a fotunat kanë zon për funi E kanë zon e ka munu dit për dit shup lak të im shue E kanë zon e ka vmunu dit për dit qap rast të im shue
Dhe gjusë të ndëruar të radio doni, dal ka dal, po një afromi fundit urimet dhe përshëndetjet dhe gjusëve tan. Urimet dhe përshëndetjet të smuta mu të në ndërgoni në që ke uke, urimet të vjedhëra mu të në ndërgoni në stacionin numër 3 të policis, urimet të korruptura mu të në ndërgoni në Ulex, urimet mu të në ndërgoni në Barnatore, triherë ka një mazdite, si dhe në aeroport të Prishtinës. Dhe gjusë të ndërruar të Radio Donit, në këto moment do të na përcjell një këngë shumë e bukur me mustiqet gjata, lej lej gjanëm, lej lej gyllim. Radadam, daram, radadam, daram, radadam, dam, radadam, dararam, dam, radadadadam, radadam, daram, radadam, daram, radadam, dam, radadadam, dararam, radadadadam. Le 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 le